السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. كنت رأس شغلي مكذبة كورونا. Por shembull, a është si është shërbimi kur nëse lexojmë Kur'an nga smartphone apo nga librat e librit Kur'anit? A u njëjtë apo ka dallim? Allahu na falënderoj salavat dhe selam me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka rëndësi nga cili aparati lexon Kur'anin ose nga cili libër. Më rëndësi është leximi Kur'anit. Qoftë prej mushafit, qoftë prej telefonit, qoftë prej tabletit, do të shpërbimi është i njëjtë. Më rëndësia është sa shkronja ke lexuar e para, dhe dyta, sa ke lexuar me vëmendje atë që ke lexuar. Se Allahu i Madhëshëm kërkon prej neve të lexohet Kurani, dhe për çdo shkronjë janë dhe shpërblime, dhe kërkon prej neve të meditohet rreth asaj që lexojmë ka Kurani. A pastaj, a lexon ti nga memoria jote, a lexon nga tablet, a lexon nga iPhone, apo telefoni, apo lexon nga mushafi, s'ka lidhje. Sot normalisht mundësit janë të tilla që besimtarëve është lehtë kjo situatë, që s'ka nevojë me marrë mushaf me veti vazhdimisht për të lexuar Kurani. E ka telefonin, e ka iPadin, e ka tabletin edhe mundet me lezu. Se vapet janë të njëta, më rëndësi është që të lezujem sa ma shumë e para dhe dyta të meditojmë në të asaj që e lezu. Allah shumë, më rëndërë.